Emisioni ndërkombëtar i NATO-s në Kosovë ka njoftuar se ka mbërritur një kontingent turk në kuadër të misionit të KFOR-it. Ai do të zëvendësojë një njësi të trupave italiane të dislokuara më parë si pjesë e forcave rezervë të caktuar për KFOR-in. Në komunikatën e KFOR-it thuhet se dislokimi i kontingentit turk pasqyron për kushtimin e palëkundur të KFOR-it për të vazhduar të ofrojë një mjedis të sigurt për të mirën e të gjitha komuniteteve që jetojnë në Kosovë dhe lirinë e lëvizjes në çdo kohë dhe në mënyrë të paanshme në përputhje mandatin e tij të OKB-s bazuar në sigurinë e Kombeve të Bashkuara. Sipas KFOR-it, kjo veprim është gjithashtu një demonstrim tjetër konkret i angazhimit të vazhdueshëm të NATO-s drejt sigurisë së qëndrueshme në Kosovë dhe stabilitetit në të gjithë